Policy. Të dashur kolegë majorancës parlamentare dhe të respektuar kolegë të opozitës parlamentare. Këtu sot mbyllet shërbimi im trevjeçar në kryet kuvendit si rezultati një situate personale shëndetësore e cila ma bën të pamundur të kryej detyrën e lartë funksionari të dytë shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë ka. Jam përpjekur të jap më të mirën çdo ditë për siguruar barvajtjen e punës së këtij parlamenti, pa e hyrë në hak askujt në këtë sallë. Nëse dikujt i kam krijuar një përshtypje tjetër, e siguroj se nuk ka qenë në asnjë mënyrë qëllimi im. Nëse me ndonjëkënd kam gabuar pa dashje, i kërkoj ndjes. Nëse momentet caktuar as pak të lehta kur kjo sallë ka përjetuar situata të palavdërueshme konflikti, kam qenë detyruar të marr anën e arsyes dhe rregullores së këtij kuvendi, këtë nuk e kam bërë si pal, po si e para mes 140 barabartëve. Fatmirësisht, për te akteve të politikës teatrale këtu në sallë, ku kam marrë edhe ndonjë sun të pamerituar verbal, nga puna jashtë kamerave, më mbeten ndjesia e mirë e respektit që më keni dhënë që të gjithë ju. Ju falenderoj të gjithëve dhe shpresoj që të gjithë të kenë të njëjtën brez nga unë. Dua të falenderoj të gjithë administratën e kuvendit për punë e madhe që bën çdo ditë në mbështetje të veprimtarisë parlamentare. Dua të falenderoj të gjithë punojësit e shërbimeve mbështetëse për përkushtimin e tyre në punë. Dua t'ju uroj me gjithë zemër të gjithëve ju që të keni motivimin, angazhimin e shëndetin e plot për të vazhduar misionin fisnik për fajësimit të shqiptarëve. Po e mbyll me lutjen që të mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshëruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Shumë faleminderit, me mirënjohje për të thellë për kolegët që më dhan privilegjin e besimit të tyre për këtë detyrë. Për zgjedhjet që më dhanë votën e tyre për t'i përfaqësuar në këtë kuvend, ku do të bëj më të mirën deri në fund, por dhe për familjen time që më kanë qëndruar pranë në çdo hap. Tani do të kem më shumë kohë mundësi të qëndroj unë më pranë si familjes ashtu dhe zgjedhësve të mi. Një mirënjohje falënderim veçantë kryetarit dhe kryeministrit ton, si dhe shokut tim tani të vjetër të armëve Edi Ramës, pa besimin dhe mbështetjen e tij të përhershme që nga koha që mora drejtimin e njësisë administrative nr. 1 në Tiranë 17 vite më parë, nuk do të kisha arritur dot të bëja kaq shumë rrugë. Gjithë të mirat për ju dhe familjen.